Nga themelimi i shoqatës e kemi një fjali, ndihmoj jetimin, ti ndihmon vetveten. Realisht njeri kur ti jep, ai e pastron pasurinë e vet. Ai e largon taksiratën e vet. Na kemi gjatë kësaj periudhe 15 vjeçare shumë histori edhe nga donatorët, jo veç nga familje që neve i vizitojmë. Jeta kësaj bote ka halle e halle, derte, siklete, jeta në përgjithësi është sprov. Por sprovat me t'u lehtësu edhe kollaj me i kalu një prej qelsave të kësaj është sadaka. Qysh ka thonë Muhamedi a.s. shëroj edhe të smurin tënë me sadaka. Kemi pas raste Granit edhe Alban që me sadakën e tyre kena marrë lajmin ma të gëzushëm mas 15 viteve janë bo me fmi. Kemi pas raste që janë shëru me smundje të randa, që ndoshta kejt dyrt, mjekët ja kanë mbyllë, sadaka ja ka qelë derën. Dera sadakas është derë e madhe. Veç duhet me këshyr brendësin tonë, jetin tonë, mes te edhe Zotit. Edhe prite prej Zotit. Lidhshmëria e robit me Zotin është një lidhshmëri shumë e shajt, shumë e fortë. Historinë që e the, po hatri sadakës, kur është mbyll shpela, guri, edhe mbyll shpresat për medal. Shpresa sadakas, dera sadakas nuk më shelet kur. Edhe se cili kujton një mirësi që e ka bo, po që të lidhshmërinë mes robit edhe Zotit, se dikush jep, me dal mu kënu në konë. E dikush jep, edhe alarmon situatën, thot, 10 herë duhet mu ma përmen emrin në televizorti mu. Po dikush jep, në mëson Aishja, nona besimtarve, thot, kur e shkojke me një mund, diçka, një familje, i thëj ke asaj punëtorës që ja jepke me a qu amanetin një familje, se ke pash Zotën sadakën te më ruje dhe më shefe. Edhe pastruhe. Kur t'ja jepish ngosh ka po të thot fukaraja. Nëse të thot o Zotit shpërbleft, ti thuj edhe ty Zotit shpërbleft. Mos t'jesë më bërgjë. Se nëse nuk ja kthejmë, thot Zotit shpërblin dynjo për në ahiret, e na pedojmë shpërblimin edhe për dynjo edhe për ahiret. Kur na të ndihmojsh fukaran, edhe thot Zotit trujt edhe ty. Zotit shpërbleft edhe ty. Zotit kejt mira t'i dhash edhe ty. Edhe lutjen me ja kthy me njëherë përveç ndihmës që ja ke bo. Është deponim, është banke e Zotit, është hambari i Zotit, çdo ndihmë, qoftë materiale, qoftë edhe me fjalë goje, me këshill, nderi, respekti, përshëndetja, buzëqeshja, e shumë e hinë temë sadakas, mund me folë me mujë tërë, këtë kjo është sadaka, qoftë materialisht, qoftë edhe një fjalë, një buzëqeshje, karshi, familjes karshi, rrethit karshi, farefisit, shëshnis, e vendet ku jeton këtë kjo është sadaka. Veç në qitë sadaka duhet më mundu me përmirësu një jetin edhe me konë sinqert në qëto që e bojmë. S'kem kushte, as kem pare, unë hapat e mjetë për konvertimi ple. Për shkon që presë për vore, e në mërzit tonë, të lumna për ty që t'kem, kom tonë edhe atet, lumit të për shpirë tonin. Zrafet, na këna arë me ja u bo një shpi të re e të mirë. E fadim nes për teja. Edhe fëmijët kanë me pas një pension për shoqatës. Fadim nes për teja, Zotit trujt. E po kush nuk do të dëshironte të ishte në lutjen e sinqertë të kësaj nëne. Lutje dhe bekimet e një pasnjëshme, e të përcjellura me lot. Donator, Zoti të mos ju humb kur. Zoti ju një mufti. Realisht njeri kur t'i jep, ai e pastron pasurinë e vet.
aje largon taksiratën e vetë. Na kemi gjatë kësaj periudhe 15 vjeçare shumë histori edhe nga donatorët, jo veç nga familje që neve i vizitojmë. Jeta kësaj bote ka halle e halle, derte, siklete, jeta në përgjithësi është sprovë. Por sprovat me t'u lehtësu edhe kollaj me i kalu, një prej qelsave të kësaj është sadaka. Qysh ka thonë Muhamedi a.s. shëroj edhe të smurin tënë me sadaka. Kemi pasë raste granit edhe Alban që me sadakën e tyre kena marrë lajmin ma të gëzushëm mas 15 viteve janë bo me fmi. Kemi pasë raste që janë shëru me smundje të rënda, që ndoshta kejt dyrt, mjekët ja kanë mbyllë, sadaka ja ka qelë derën. Dera sadakas është derë e madhe. Neve luft na u ka kallë shtëpia, edhe mas lufte jemi kanë nevojtar për me rindërtu shtëpinë, edhe në rrethana që kanë qenë mas lufte, thuja se çdo shqiptar në Kosovë, pa punë, kallabllak, po të gëzuar në një farforme që si mi prek në antarët familjes, po veç në kushte materiale, po nevojtari kemi qenë atë kohë, edhe pse jam kanë i vogël, po që kallëzojnë, kur dikush na ka ndihmu ose diçka, tu ka dogë sigur ta ka fol dy janë. Ai na shtat ti ka jep një por dritare ose diçka që për të u kanë e vogël, po kur je nevojtar, që sheh ndihmën është diçka jashtëzakonshme, më boni përshtypje edhe këtu në video. Mi pa një non të moshume edhe një burr që krye familjar që është i pështet për muri, s'ka ma ku me shku mrapa, edhe me gëzu këta shpirta, më në isha me hi pak që she përjetojnë ata, me ta thonë dikush lajmin që kanë me ta ndërtu një shtëpi, është diçka shumë e madhe për ta dhe inshallah lutjet e tyne dhe urimet e tyne ju plotësohen për juve. Në asnjë emision nuk jam di si në emisionin e juj, për shkak që këtu mu vazhdimisht po mësillet fjala e Zotit kur thot e pse e thoni ato që se veproni. Këtu nuk është veni shumë me thonë, apo din këtu është veni me bo diçka. Juve faleminderit që na keni ftu, inshallah edhe prej neve ka me pas një dobi. Veç fakti që kemi ardhur këtu, Zoti e din ka e nxirra dobi, po ndina shumë i pafuqishëm në raport me ata që e keni bo ju ndër vite, edhe që po vazhdoni me bo hala. Nuk po është let me fol shumë, nuk po di çka me thonë, po din, po ka vepra, po ka tamam bazë. Aja që ka thujmë na është shumë e vogël. Gjo ma zinë të jo, deka nuk o kur gjo, se me med vetë. Une jetën të me kur vetë, ko lajtë tash u vetë. Tesa del vetë ma tiri jote, rea tia ka orë që atë i ka tiri vetë ma tiri, së ku për muë. Vetë, o thëjnë ta, o gjallorë të kejtë me vitë vete, a nuk shkon kërkot se ma vitë vete, nuk e kërë në ka po vitë gjallë. Ka po vitë gjallë të u kështu. S'ka kur të këtirë, kërkur. Po këto është gjenet bre, a të s'ka është gjenet, o që 2 ditë që e morë, po këto është gjenet. Po në shpe kur shpo vlo, buko vlove, ja. Kategorinë e plazheve pak i kam emocionuna për ta.
kur e sheh gjendjen e këtij burri të moshuar, që mas pari sprovën e ka që është vetë, edhe që i ka hupa antarët e familjes, edhe një burrit, që zakonisht burrat zërë nxjerrin lotën me po tukojt në qatë gjendje është vetë gjendja ronë që e bjen edhe u po gjendja ti. E tani të kujtohet ajeti që mas vështërsis vjen lehtësimi. Vallaj, që të sejnë janë konë, gjithmonë e jetë kina nga ka kina mujtë, dyari ku mi intervenu mas operacionit legamentet, ju mledhën kom të krejtë shtu. I ka të bënë me këto legamentet, i ka poshtë, apet ka një zgishtat një mledhë. Ta që ka problemin me shpinën, krejtë ju ka deformu shpina që kraje ti një krejtë kështu mrena në tropë. Ma vështirë nuk ka. Dhe me nga vetë me mundu me bo zgjidhje, me rogat vogla këtungit mu munduan me hongër me pije, mi shkollu djem tjerë, se janë konu nëse kam sëtë. Kjo është që 24 vjetë. Na këna arë me jo një shpinë. Faleminderit shumë. Inshallah Zoti është problem. Po boj me shtëpi të re. Një shtëpi të re. Lauron të të shpi. Një shtëpi të re. Shka duk më thëmë. Një shtëpi të mirë, të re. Në malësitë të Tovës, në skaj të fshatit Gjermë, një shtëpi e vjetër, por njerëzit brenda saj, me zemër floriri, ashtu si që ka hije një familjes shqiptare, i varfër, por i pasur në shpirt. Të dy djemë, të dy të smurë. Po. Sa ke pas vështirë si nanë me i rritë edhe më kujdes për djemë? Po që të thëmë, vështirë se një kena bën kushtet majtë dhe bëjmë dhe plëtsojmë atë kushtet e veta, s'kena. Gjithë bëjmë, hajtë. Që 40 vetë gruja në shpëj ka laj, ka prekadit buksin, une për egzistencën, kom shetë drunë, natën, pishomarve, ditën pa kur më zëjshin, mi mishin drunë, vëshëm bosh, pa buk, shpëjt për collët. Familja Salim Mehmetit, bashkëshortët, Salim e bashkëshortën e vetë, me 2 fëmijë të sprovuar me smundje. Kjo është prindi, nuk e ka hallin e vetë, hallin e fëmijët. Nesër do të vdes ku pelan edhe qysh pelan. Na këna arë me ta ndërtu shtëpijen. Po bohi me shtëpi të re. Faleminderit shumë. Edhe unë po mbje mirë që më dha rasti më arë me të vizitu edhe me ta dhanë lajmin se po bohi me shtëpi të re. Sali, sprovat e kësaj jete na kanë forcu. Nuk je vetë ti sprovum. Se cili prej neve i ka halët, dertët edhe sikletet e veta. Ju lumët, ju përgëzojmë për këtë punë të madhe që e bani kështu me njerëz cilët kanë nevojë vërtet, dhe Kosova ka njerëz tillë, për fat keq me qenë se një shtet në zhvillim e sipër dhe me të ardhura të ulta, por ajo që e veçon popullin tonë janë që ne jemi solidar. Edhe ne këtë shohim edhe gjatë trajtimit me pacientë tanë, kur për smundje të caktuara, për shembull, të cilat nuk kanë mundësi të gjenë një zgjidhje në Kosovë, edhe atë rastet reale kur janë me to, dhe kur njerëz shumë shpejt mobilizohen dhe ju ndihmojnë për shembull disa problematika hematologjike ose leukemi kështu me radhë, edhe përkundër faktit që një pjesë e tyre ose një shumicë nga ata do të mbulohet nga qeveria ose nga Ministria e Shëndetësisë, ne jemi solidarë dhe kjo rrjedh nga ajo që ne kemi një familje të shëndosh dhe akoma lidhjet familjare në Kosovë janë tilla që kanë do të prekin secilin rast dhe
këtë mënyrë ne jemi ma të bashku, ma kompakt për dallim prej vendeve tjera, kur do të rastet si që është kjo, se shumë tjera do të duhet merren ose institucionet, ose do të jelen mëshirë të fatit dhe kështu me radhë. Po kjo është ajo që e veçon popullin tonë, dhe është gjë që duhet kultivu dhe duhet vazhdu dhe të ardhmen, që ne jemi ashtu sikur që jemi në këto raste kur kemi në ndonjë fatkeqësi, po duhet bëmi bashkë dhe sene tjera që shteti jënë shumë përpara. Se na si kemi për ullë shkavi kurra, si balja, si mlami. As të këshna bo kesh në kuna, as baba, as pa pyshe kur kesh kuna, si këshna bo. Një konë ka lavdok. Një vdon, ma kam prish milicia, tani. Dhe mu pasur, ma kanë marë. Ranë bërë një gjalimitës, një nip, një kushëri. Sa të ishë në pensioner në Gjermënisë. Po në është për neve për të atë. Ashtë jo, nuk përnej për kërkon. Nuk dime të më të shme. Mirë se i gjeta edhe shumë mirë. Që erdhe, shokish sa dush, ambjenti mirë, pas të lok po kretat mirat. Vesh më konë shnosh. O, këtu gjenet është kush e din. Gjenet është, pasha zotin po. Shok po, sa dusht, mirë. Buke krype zemës ja kanë tona mo. Pas të lok është nivel. Benikeç është. Benikeç? Benikeç është. Pse? Se s'ka ullat mira. Ullat mira. Me hetë është rrezik. Mi s'kam hiq. Shoqën e kam bo operacisti pi kancerit në gjinë. Edhe nonën e kam qështone. Viran vetë peshe. Me hapa, me asene. Që qështone. Kushtet hiq nuk në bojnë. Viran jena. Shka me bojnë. Pi zorit. Se sjetohet këtone. Dimlit problemi jam maj malë to e ban terin 3 metrë. 3 metrë e ban se në lujnë as nuk në qilë kur kush as ullë që qëtone. Hiq. Që qështone, me zorë kena neta, bo mërvesh. Një kalli e kam pas, kam bojt ka pak dëru, dëni metra dhe sa më bojt i dare. A shoqës për mi asja, nonës mi hapa për mi blej. S'kam mujt. Na këna ardhë edhe këna me u bo një shtëpi të re. Jo, pas dhote. Tit kam vlo. Tit kam, si ka thënë, kushi qështë. Një shtëpi të re për ju bëjmë. Allah, inshallah, Allah ju kënjosë. U kënjosë, inshallah. Amen. U kënjosë. Po shumë më vëzit, po më thotë. S'kam që ka bëjë. Gjendja ime shumë shtiro. Se që 3 vjetë, gruja më ka dekë. 3 vjetë unë e di që shkëm jetu. Mos me konë që e qikë. Mu ka jetë, për mu. Shdo ditë e vjetë. Shumë mirë jem, shumë mirë po kalojmë me shokë me këtonë. Ushqimi nivel është shumë mirë jem. Shumë ma i qetë jëmë se shpi që jëmë konë. Shpi mërzia vetë shumë shtirish. Për ata që e kanë mundësu me këtë objekt për pleq, Allahu në gjenet një pasquat edhe ka me shumë me siguri se ju kanë një mu pleqve. Për një shpi, zëtë e di qësh. Jo e dini. Shumë shtje e kena jetën atje. Shqeqen doktor të isha me arë të shpija me kodi kanë, të që një jalan që mësë në kere në asvim. Për haj shpija re. Po bohin me shpi. Pasha Allah në po. Për haj. E zëtë i tiru shkakti. Amin. Mësam, për haj. Falim dhe të samë. Para 1 vjetë e 4 muaj më kam i pure aksident.
Qika si ka dik baba u kom fakultet e kalon. Djoli ma së registru kërkon. Edhe në kom qëllu me kërë. Unë e pata nejtë në për spitali këtë shumë. Je kanë kërë me ta? Po. Kome në majtë edhe duren e kam të peru. Ne, ja u këna ble një banes. Allah është për blift, ai që ka dhomë e juve e tombe. Qelësi, po i dhurohet Omarit, Omar. Hadi, qëllë dhe. Hadi. Gjeloz jam. Pse? Gjeloz. Do më thënë, këto e vërtet, do më thënë, ti e tu përjetu momentet cili nuk mundesh me, do më thënë, me zavënsu me asë një tjetër, do më thënë, veç për këtë djalin e vogël, do më thënë, qëfar emocion, qëfar motivi për jetë, unë e mendoj se s'ka gjera më të mira, vërtet. Ju po bohi me shpitre. Nova kuqës të dobile, që vi prajtë. Faleminderit shumë. Përhaj. Faleminderit, inshallah bereqet. Ai la zemrën e ti. Me çdo shtëpi të ndërtuar, çdo stret e krijuar për ata në nevojë, dhe çdo jetim të përqafuar me dashuri, ndarojmë jo vetëm njeriu, por edhe lëvizjen që ai frymëzoi. Jeta mund të ndryshojë për gjithmonë. Këtë ne mesoj një njeri. Ai është Halil Kastrati. Nuk ka figurë më të rëndësishme sepse ta ndajmë këtë minjoje për Halil Kastrati se Besarta Jashari. Faleminderit Besart. Halil, ti mu ma knaqë zemrën kur të nitu, i thonë njerëzve ta kena ble një banes. E lejmo ata që ka nevojë. Din, e zonë ju që shmbjen vesh, balla, kur i thu njerëzve, ta kena ble një banes, dhe mas aty ne jetima. Ty zoti për një me kormës të hub, që shë thu shqiptarve, zoti kormës i hub. Allahu ta shërof ta djallo, Halil, me shërim plot. Allahu ta mundësof në gjenet mu knash me ta, ja, Arab. I lumë i ti që 15 vjetë, kur së lodhë. Edhe je munu mi u gjindë s'kam nërve, jetimve, këtyne nonëve e babalarve. Na të fali akshamin, edhe ranë më njësë në kuquma. Allah i në iman. Amin, faleminderit. Para sa ku ka vdek? 34. A ka dhe harë në kënë alë me ja u bo shpinë e re? Për zoti ju ndim moft, e faleminderit shumë. Nga ana ju si në dëhit donatorë. Në këna bo shpia shumë, po që kjo shpi është pak ma speciale. Ma e veçantë. Ma e veçantë. Veçantë, po, ma e veçantë. Kjo është e nuk e di si të të thamë, nuk e di si të shprej, këtë i gëzit fakt. Së duhet mu gëzu. Po. Unë edhe kumë zjedhë këtë dresë, sepse kush jetë në dresë është edhe ngjyra e arit, dhe po shpresoj që dhe besoj që të gjithë ashtu të quajnë, sepse ti je ari i këtij popullit tonë dhe shoqë që të kemi. Jem shumë e fat që ti je pjesë e popullit tonë dhe faleminderit shumë për këtë ato që i bën ti edhe çdo familje që e gëzon. Faleminderit shumë, Alger. Shumë faleminderit. Të natën rriqo të i qyrë fëmijë. Gjyle po bojë me shpitë re. Përhaj.
kam me pa fjalë. Më shtërën qeth trupin nga fjalë që kam dëgju nga kjo nonë. Halil, ti e qarja jem. Halil, ka marrë me të dhonë jetën ty. Halil, organet e trupit tem, ti din çka bën me to. Du ta jap veshk e më shkrije gjitha organet e trupit tem, vetë që të mi djemë selamet. Qanë të plaka, kurse mu musil të vendi, ku isha. Nana për e vlad. Ju kanë ngushtu fëmijëve punt, mos po ma mytë vetën a i njoni. Një mëm Halil. Merre trupin tim, ti po një doktore, ti po një spitale, thuju kujt ju hinë punë organet e trupit tim, jepja u, edhe zemrën. Unë ti mbylli sytë, po ti mbylli ta di që fëmijët nuk e kanë qatë ngushtim në gjokës. Kjo prindi o njerëz, e i lumi Zot na ka mësu me në librin e ti, edhe mos ju thuj as fjallën uf. Edhe mos i rrim rëllë të prindit, sa het flasish me ta, busqesh, edhe zgjidhi fjallët kur je para tyne. Haku i babës edhe i nanës është i roni. Kur nuk ju dalëm haku. Edhe nëse neve i përcjellim për botën tjetër, prap jemi në hak tyne. I dashmi Zotit na ka mësu që haku i prindit mbaron kur të vorrosësh ti. Ti kur të vorrosësh. Jo kur ti vorros ata. Edhe pas varrimit të tyre të jenë hak tyne. Zoti na falt. Nështë vetë si familje, si vllazën, si familje kemi qenë për kushtet e vështira tjetës. Unë më kujtohet si 6 vjeçar, nështë kemi mundu gjithë familja me punu 5 vllazënit për me kriju të arna të mira materiale për me mbjetu, si ka qenë koha e të një. Dhe nuk i harroj ato pjesë të cilat kom kalu vetë si fëmijë. Mirë po me punë, me sinceritet, ka qenë kulturë familjare prindve të mi, të cilët nështë mu i me qenë ma i pasën i më botë. Mirë po, nuk mu i mja këthy kërë. Jam. Familja për mu është pjesa më e rëndësishme në jetë. Sidomos nanën tash e kom gjallë dhe asaj i përullem çdo sekondës. Burim ka vdek në Turki, ka lënë 3 fëmijë jetima, që 1 vjet ka bë burin shkort, ka nejt 2 hova, ka 3 muj, hovin e mram, ju për sëri tapet, 3 muj nejt. Çfarë moshe ka po? 35 vjet. 35 vjet. Po. I ditline kanë pas që atër në mars, fëmija, kishë qef, u 2 ditë me pa fëmijë, s'pati mundësi, vallaj. Në arme të një shpi. Falemindesh. Po boj me shpi të re. Falemindesh. Shumë falemindesh. Për haj. Mos më mërzet. Kjo është diku marru para 50 vjetë. Unë jam veterani i luftës. Këtu është për më shtobju që kësë mas pari. Është e ronë se unë jam edhe smut, e kam edhe sheqerin, kam gjitë edhe stejnë në zemër. 170 euro për në gjeni marrë barna së më dalë. E ronës. Qërna, qelësin, vazë. Inshallah, gëzane. Halal të bëvë zoti. Veterani luftës në këtë gjendje. Sa janë këtë gjendje. Edhe pse unë vetë jam rritje tim, në moshën 16 vjeqare, më vdiq babaj.
Dhe metëm në Zvicër unë me vllaun tim, me kujtimin, ajo është 3 vjetë më i ri se unë. Në la me nanën në Zvicër, baba atëherë i ka pas 37 vjetë. Dhe metëm me nanën, me një nanë, si që dim gjithë, në thonë të mesësh në gurbet, me 2 djemë të vogël, unë 16 vjetë, vllau i ka pas 13. Si nënat tona, pa gjuhë, pa shkrim, pa lexim, në vend të huj, dhe nuk e kemi pas lehtë. Vetë jem rritë keqë, dhe e di se si është më rritë keqë. Po, kësë mund që 12 vite me punu, është epilepsie, vetë ankoj pej shtypje, pej syve. Kjo s'munet me jetë si ka tristenda, ka sëllëm, më ma pas t'jallin e dhëj. Kemi qenë veprimtarët pa ndashën për qarësin kombëtare, vetë kom nxjerrë lejen janë librat. I kom 7 libra që kanë shkru. I kom majtë 8 demonstrata me Frajedin Tafëllajnë me veprimtarët televizjes. 3 muaj ditë për mas më kanë plagu disa djalin në Stuttgart, edhe mi ka pas 32 operacione. Çfarë moshë ka pas djalin? 32 vjeçare më ka vdek, edhe unë e rash në burg, 2 vjetë para se me dalë për i burgit më ka vdek. Edhe sot dhe në ditë nuk mujë më shku të vorë tina në Stuttgart. As kemi dyrë, as kemi drejtare, as ka ploqe, as kemi banja, as kemi sëndë, por shëni vetë që shimi të jetu. S'ka në faj fëmija, se fëmija kur ty ase do të mi majtë, do të mi këshyrë. Ata jenë dvajgjel, shkashojnë tjertë kanë qefë dhe fëmija tonë. Rana bëllë, se fillimisht mas pari o s'kam ku jo baj një banja fëmive. E ditë më janë me i dënë, jo po bohi me shpitëre. Jetojmë kushte tepër të una, jam një rast social, kem nevoj për mbështetje, kem nevoj për një strehim, dhe jerës që të kem pejse e këtev, kem nej, kem gjarë nej, shpesh e që më qosë pyetja, thëvojnë, bapë që gjëna më shkollu. Zakonisht verës, jena i thonë, jena i lullë, jena i qështë më të kazoj me qëtu, më në me të gjallë. Fëmija dalin dhe lulla me dhe qëtu, më në me të gjallë me bje tu. Nuk më mëjtë lasë mu. Pas e lill vetëm, një strehem për 7.000 aferishko. Jo po bohi me shpi. Përhajt, Basri. Egzoshi. Tani pa janë shevi, bëra, këtë, laugi. Jes, më me përnu të i bëgu i tyve, ko bashkaj të i 4 vetë. Lag të thmi, asho, te për që s'pja në zetë na i smuj, a na shi zëti me Allah, pjo një man të thmive. Me ta në zëti s'piti qa. Të ka lodhë jetë. Po va dojë, qështë gjallë, ka ta thu. Përhaj shpia rej. Fëmija vogël, këtë hapsin që sa vjetë. Ato këto në herën e vlazim morën, pa u problem së një me stejnda. Këna bon që ata që u po pjesë e jone, që ka mund të bon. Veç i lo që qëtu që konë friz nuk pidolën 7 veteranëve. Po boj me shpitëre. Në qelet edhe bunari nga jetimat e Balkanit. Qilon ka dek që 1 vjetë, pa i bona 19 vjetë. Që 7 muj ka dek burri, dhe me tonë 4 ditë pa i bo qika 8 muj, unë dek edhe ajë. Burri ka qenë smur? Po, i zemre. Ta shë edhe këtë beroshim kër i darë këtë shi u pike dhe pejt
ka fokur ta vovnë dhe më thonë atë, se vjen lu shpia ato në kallë, që kanë mujtë atë, ma vita dhe me rinovu pak a shumë, po... Fatime në kanë arme e unë një shpinë. Shumë. Allah ju shpërpjepet mira, ju rujtë çdo hapë. Kena jetu hala ma keq, një në konë në mrena të nejt, një në konë edhe njëherë për një farë shporetit, të karon një farë gëllë se një në konë tu kohë. Me dalë 100 vetë me vetë një mëta, një mund një barë. Një më njerë më ta ujë një punë. Edhe pësa është i smundbe një tjetojnë që shdohat, mos të kjenë probleme. Unë jam një vajzë që jem rrit jetem, më kalon nana në moshën 1 vjeçare. Për mu si motër, do më thonë si femën, nuk kanë shumë rënë. Nuk e ku mujtë me përballu që të sem, kur asë njerë. Se nishë ku me i vetë. Ku me i shumë vetë. Pëse ka din papa më kuracin e ka. Shumë kina ik, nesë më ka një jetë shumë e shtirë për mu. Se për të dytë e kom pas barë, gjithmonë. Unë kisha pas shumë dëshirë edhe kisha pas qef shumë me pas një strehim me jetu pak në do kushte pak ma mirë se që aty që jena në aty jetu, se orëran shumë, edhe kisha pas qef me pa vllavin tem, mire ma mirë. Ju po bojnë me shpitre. Faleminderit. Shumë faleminderit. Zoti ty të rujt në stare, të juve, Zoti i rujt, bamirëve, Zoti i rujt. Shumë faleminderit për juve. Shumë faleminderit. Me metën me jetima, marrë kërka ju, qysh me jetu me ata 2 jetima. Në lja baba, unë gjërë më 3 vlla, jeni që t'i kajtë. Për shofja kanë gjytë qyngës, me shkru shkepë në plafon. Na për ta bojna shpijen. Faleminderit ti. Allah ju shpërblir. Allah ju shpërblir. Ti jara me marazat me familje, me kanini. Me matë snus bobën, me në maru një banet. Por asë nuk ka mundësia se i laqët e me bleja s'ko që gjullë, vëlla. Ka momente shumë që e mërzit në koje gjithë shka, po që me bo? Apet, se dosh me kanë efort për djallë, për burë. Kam nevoj për barë, kam nevoj për me shku e të miku, që nuk pi ka mundësit me shku, po do të ulla për shemë. Ka rasi si kam 5 herë me shku për shemë me kambe. Ju vëllaj. Që po thojnë mjek me bledin? Po më thojnë infekcion. Moshri? Ja, në këse mëlqi. Veshken edhe për lukëthimës. E na dëgjumë një lutje djallit tënë? Po. O Zot shërohë babin? Po, qashtë. Muaj Ramazan edhe na po thojmë o Zot shërohë me bledinin edhe çdo të smurë. Amin shallah. Edhe me vledini po bëhet me shtëpi të re. Amin shallah. Adoj, shpëndër të jo gjithë ata. Mashallah, Allah i trujt. Veç të që 4 vjet jam, s'po mëj. Pse? Shpina po dhëmë? Jo. MS jam unë, multiple skleros. Allah i të letësu. Amin, ja rabi shoh. Po, me angër me kjo borë, po me shpijena pak. Unë sunet si që 4 vjet, a smut jam që 25 vjet. Unë kam marrë me edhe lajme se po boj me shtëpi të re. Inshallah. Faleminderit. Një shtëpi të re? A ke prit lajmen e jo? Ty Allah i të letësoft. Kime pasë dhomën tonë tash ma mirë. Kushtet ma të mirë.
Donatori vetëm i kësaj shtëpie Abi Çashia. Edhe që kisha falenderu mas pare ty Hoxhën, edhe kryetarën e komunës Besim Ilazin, edhe krejt ato që janë munuan, munë. Allah ishë përbleft. Shoki ju, një Ferizajt është agoni, edhe aty e kemi ndërhy edhe neve që na kemi me marë përsi për me e ndërtu shtëpinë. Faleminderit. E djalit, studentit i urojmë sukses. Inshallah bosh i hajrit e i dobishëm për shqiptarët këtu. Najna ma tepër se të nështë e Zotit, shpërblet këtë ato që janë mënua, që i kanë thonë, e na kanë përru qëtu. Se najna të nështë me këtë. Thot njën e për djetarve, e thot Ibn Qayyimi, thot nevoja jonë për sevapet edhe shpërblimet është shumë më e madhe se sa nevoja e nevojtarit për ato cilën ne ja ofrojmë. Ne jemi fitimtar, bëmirës është fitimtar, ai cili e pasuri është fitimtar, sepse Allahu ka garantu shumë fishimin e saj, në çfarë do forme qoftë ajo, dhe sigurisht se pejgamberi sa më ka thonë la yanqusul malu bi sadaqa, asnjëherë nuk paksohet pasuria kur njëri jep sadaka, e jep zeqat, e është bamirës afer atyre cilët kanë nevojë. Subhanallah. Unë kam bërë me operacion 3 stenë dhe goqinë dhe gurnës para një viti, në spital, vetë keni qenë para 3-4 vjetë me vizitu, e kom pas një ndërhyrën në kry, një operacion, qatë ditë, që më kanë lërmëru komunja, faleminderit për tyne, po qatë ditë e kom pas terminin. Shtëpia është e marume me blokat bardhë, shumë para lufte. Asë në kostum, krejtoj që ti ka nëllit kalon për në shtëpi edhe delën dhe. Bili shkaku kryesor që jem thuja këtë familjes mund është lagështia madhe. Nuk e kam mërzim sa në unën teme, po na shëngosh me hallë, me dhoma, por do të më shku i ka mi 70 vjetë. Kujdes në për ta, sa për në unën teme. 6 muaj më kalon baba, jem rritë të dajtë. Do me thonë në unë jemës nuk është martë Allah. Vetëm unë jem konë i vetë një thmi, ko marrë të në pjesë babës teme, ma kanë marru që do 2 dhoma nëjë që është, pe bloka barë, pas tuba, pa temel, vish një farë plohë që është qinë. Për mu je njeri, maj që mumi në Kosovë. Në kanë armë të një shpë. Fanderit, ju shumë fanderit. Inshallah, ju pojnë fati ju një më në zoti, se vëlloj gëzim batë mas kanë pasë një mërta. Përhanë. Fanderit, ju rindera. Ne kemi një shprehje që është thënia më kulmore. Shprehja e shahadetit. Atyre dëshmojmë Zotin për një dhe Muhammedin si të fundit profet si model jetë. E modeli ynë Muhammedi a.s. përshkruhet se në Ramazan veçantisht, në njërë shumë të veçantë, ka qenë si kur era që bartë frytet, që banë farat. Aq ishte fisnik, aq shumë fisnikroi shpirti i tij në kohën kur ai e realizonte Kur'anin me Xhibrilin, sa që fisnikria e tij në ditët të tjera nuk krahasohej me kohën në Ramazan. Valloj, kushtet e rona janë, shumë të rona janë. Ka pak po nej privat, se s'ka punë as shumë leksh punë. Por një shpi ma zori në një shpi. Apet me hangër me pi po kem, se punoj nuk i lu keq, po për një shpi je ma zori një shpi. Shumë po pi, këta në unë po pi. Gjallin e madhe kam 14 vjet i ka, e kam epilepsi smut. Valloj shumë vështira, shumë vështirë, për një shpi shumë vështirë, që edhe nalë, krejt, si të bje një shi, krejt, pak me kuftov, këtë vlog buhet që, të naunë që vlog. Kur na kanë maru shumë keq, të naunë me vlog e me
Edhe me djallën smut, Qa ka djallën? 14 epilepsina. 14 vjeçar? Po, ka linë madhen e ka. Po naj ka pak, qështu ka 25. Po, më të shatë punës? Po naj, ka 20 era, kur shtu më thëje. Po për shpi, që s'po ka mundësi se... Nuk ka mundësi, për shpi s'moj. E djalja ka medikamente, a jep Po, një... e ka, dhe paken, ka 100 mg. Allah ja u letësoft. Amin, ja, rabi sholla tonë. Kur shikos mu. Zoti e sprovën ato që e dënë. Po, qashtë është. A na du t'jemi falendrus ndaj Zotit për çdo Amin, sa. ja, rabi, qashtë është. S'ka. Me të pëbuhi me shtëpi të re. Faleminderit. Jetoj veç me grua me djallë këtu, jetoj veç me një social, qështu ka pak dikush që dikur diçka më nimon, po edhe njerës qysh po kanë mundësi, jo në gjithë herë. Jetoj vetëm këtë fshat, nuk ka banor, nuk ka as transport, po nuk ka bes as shkollë. Mas problemi pika për një djallë të emin, që qitash në kërri ki bën aji, si të veti bën 5 vjetë, edhe më do të më që para shkollore. Nëse më jepet mundësi jo. Nëse jo, atëherë hupe edhe para shkollore. Edhe për ndryshë s'mëj me që uve. Edhe të pakten që ti djallit tem, me avon mundësin, mu shkollu. Ves ku mujt, bele këtina. Edhe me siguru një jetë që unë me pas mundësi me punu për veti, edhe meni mu dhe dikuj që së kërë mu që më një më dikush. Ketë mas problemi për kena dimnit të najshë. Po fati dhe ka dhe zëti fardime një shtirës po merë. Po që atë 3-4 ditë që po merë, po mjafton, së kërë një javë ditë po dhe uket. Që të janë problemet për shëndetësi, për punë, për kajtë valla, që për vejti që më konë smut, valla, dhe ke morë më quë se shanë gjendje më rdish për vejti. Se nuk flet, e që me lu me thmi, nuk luën, ik për i ty nëse së mësu me po kalablak, së mësu me po thmite, e pe iko ju kap nësë vetë, se s'de ke menet me to, me juve. S'flet, nuk dhe dele qes me shetit, pak shetit edhe këthejhet sërren për jashtë se s'ka njerë, për një thmije merë molli minit të kojtë. Që këjemi, vese s'ka, pe i këtu e kënej del për mas, një shpi i mos së të bënu. Do t'i kështëm pa dhe njëherë një shpi me ndreqë, edhe në të kësha nashtë. Veç kaqë, ashtë më thuhe. Babën e kam veteran të luftës, ka ndruje që 4 muaj, me kancer. 50 vjetë. Mas shumë ti në mërzit burve që më ka vdek që 4 muaj. Mas daj, jemi nevoj për në shpi me ndreqë. Allah ju shpërblet ishala krejtve me të mira që jeni mundu me artë me nënti muë. Me punoj me vloven, kështu të privat dhe kështu të punoj. Po mundësi për me marru shpis s'janë. Vallaj shumë problem, shumë gusht. Nona shumë është e stresume, shumë edhe me tension nuk është mirë tash. Shumë e përballon keq. Edhe po ka frikë edhe me fjeto, vlla, se ka krisë që ka thonë aja me ana me dalë me pa, këtë muri është i krisët. Plo që nuk ka. Neve na shohin shumë shqiptarë në emision tonë. Pa. Para këj shqiptarëve, pi që aty në ki selam për haj shpia. O bashkë me shkutër. Shumë fanderi. E gëzosh. Zëtë i rrës. Për haj. Pash. Për haj. Pash. Unë e kom premtu nonën që s'të ta qes as një pik lotit. Ti zbën me qajtë, kjo është gëzim. Edhe nana nuk duhet me qajtë. Po bohi me shpi të re. Faleminderit. Allah ju shpërblet me këtë mira të shala. Amen. Shumë faleminderit. Vlavi është 25 vjeçar. 25 vjeçar. Berat. Po thot Berati një dhomë ma shumë sa. Zoti të ruaj. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Një dhomë do t'i bëhet më shumë se sa shtëpi që i bojmë na normalisht.
Shumë faleminderit. Kime pas një dhomë ti, një dhomë vllaj, një dhomë nana. Shumë faleminderit, Zoti ju ruaj. Faleminderit shumë, Allah ju Për haju ku. Alpash, faleminderit shumë. Ama ti më na dhon besën që tash djalit që nuk duhet me kon me lot në sy. Hatri këtyne, një herë hatri Zotit. Po. Ama këta janë tri dhe kanë jetën përpara. Po shkojmë me gjiro llogarit e shoqatës. Shoqata jo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkëdhetar tanë që jetojnë atje, këto janë të dhënat për ta, kush ka dëshirë me ndihmu, shumë familje përmes shoqatës. Nga Amerika në Zvicër, gjiro llogaria shoqatës sonë në Zvicër, e nga Zvicra në Gjermani, kjo është gjiro llogaria shoqatës në Gjermani. Prej Gjermanisë në Maqedoninë e Veriut, gjithë shqiptarët që jetojnë në Maqedoninë e Veriut, kjo është shoqata jonë atje me donat, adresën edhe gjirologarinë e kësaj dege. Prokredit Bank në Kosovë, edhe Banka Ekonomike në Kosovë, po ashtu edhe Banka Kombëtare Tregtare në Kosovë. Është adresa e GoFundMe, si dhe adresa e PayPal, si dhe dy numrat kontakt, dy numrat veç me SMS, jenë edhe vetëm nga Vala, 55 333 55 444, ku ju mundi me dërgu një SMS dhe ndihmoni shoqatën Jetimat e Ballkanit me 1 euro.